Në 5 legislaturat e Kuvendit të Kosovës janë votuar një numër i madh i rezolutave që janë iniciuar nga vetë deputet për çështje të ndryshme, por pothuajse asnjëherë këto rezoluta nuk kanë gjetur zbatim në praktik. Kjo sipas shoqërisë civile po ndodh sepse ekzekutivi nuk po i merr seriozisht këto dokumente që po dalin nga Kuvendi i Kosovës si organi më i lartë legjislativ në vend. Për mos jetësimin e rezolutave të shumta, opozita po e akuzon qeverinë, kurse pozita thotë se implementimi i disa prej këtyre dokumenteve vetë ka nisur në praktik. Deputetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Gjosa Osmani, ka vlerësuar se qeveria aktuale është duke injoruar dokumentet e aprovuara në Kuvendin e Kosovës. Është duke u dhënë një shembull jashtëzakonisht i keq, ku qeveria injoron thuajse në tërësi rezolutat, përveç ndonjë që e ka iniciuar vetë, të tjera është duke i injoruar. Kemi parë shembuj të shumtë, përfshi rezolutën për telekomin, rezolutën për mbrojtjen e mjedisit apo për ndotjen e ajrit, e të tjera, dhe është thjesht një do të ja shembull se si nuk do duhej të mbytej parlamentarizmi, sepse duke injoruar dokumentet që i prodhon ky kuvend, vetëm sapo minohet dhe vetëm sapo shkatrohet funksioni mbikëqyrës i kuvendit mbi qeverinë. Në sisteme parlamentare, siç është ky yni, nuk do duhej të ndodhte një gjë të tillë, por janë duke u dhënë shembuj zakonisht të këqij dhe siç e dini çdo vit në raportin për Kosovën Bashkimi Evropian e kritikon këtë çështje. Se rezolutat që po votohen në Kuvend po neglizhohen nga ministrit përkatëse dhe po ashtu nga vetë qeveria, e thotë edhe deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Ismail Kurteshi. Një gjë që kalon aprovohet nga shumica e përfaqësuesve të popullit, qeveria është e obliguar ta respektoj, mirë po tek ne nuk ka institucion të përgjegjësisë, prandaj edhe kur i zbatojnë, edhe kur nuk i zbatojnë, nuk ndërmerret asgjë kundër atyre që i injorojnë këto vullnete të deputetëve të Republikës së Kosovës. Kuvendi të insistoj te qeveria që të jetësoj rezolutat. Është në dorën e kuvendit. Kuvendi mund me marrë mos andaj qeverisë, sepse kuvendi ka zgjedhur qeverinë. Mirë po duke mos qenë të gatshëm që të kërkojnë përgjegjësi prej tyre, ata po kanë mundësi që të luajnë me vendimet e kuvendit. Por, për dallim nga deputetët e opozitës, ndryshe po mendojnë ata të pozitës. Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Donika Kadaj Bujupi, po konsideron se me qeverinë Haradinaj ka nisur jetësimi rezolutave që kanë dalur nga Kuvendi i Kosovës. Kemi mbi 150 rezoluta të cilat janë nxjerrë nga Kuvendi dhe të cilat asnjëherë nuk janë marrë parasysh nga qeveritë radhazi. Është hera e parë që një kryeministër bazuar në rezolutën e një kuvendi vjen dhe raporton dhe e trajton të njëjtën. Këtu flas për rezolutën e nxjerrë ditë më parë apo muaj më parë për çështën e telekomit, e cila ka 8 pika dhe bazuar në këto kërkesat, në këto 8 pika, Kryeministri i Kosovës këtë herë ka ndërmarrë 8 masa dhe është ardhur ka raportuar në kuvend në një seancë të gjatë, duke marrë edhe mendime shtesë të deputetëve për të trajtuar këtë çështje. Pra, ka filluar trajtimi dhe në farë forme implementimi i rezolutave në fjalë. Artan Murati nga Instituti Demokratik i Kosovës ka thënë se në Kosovë mungon kultura politike që do i ofronte mundësi kuvendit që të merrej më shumë parasysh nga ekzekutivi. Në Kosovë, jo vetëm në këtë legjislaturë dhe ky ekzekutiv, mirë po në përgjithësi tash sa vite, qeveritë, kabinetet qeveritare, ministrit përkatëse nuk është se i marrin seriozisht rezolutat, mirë po këta e përkatëson edhe më tepër edhe ky diversiteti në mendime mes deputetëve dhe mos pasja një qëndrim unik nga ana e parlamentit për çështje të caktuara, sepse pikësparja dhe ato pikësparja rezolutat po kanë problem edhe të miratohen. Edhe kur po miratohen, normalisht nëse deputetët nuk e marrin vetveten seriozisht, si po presin që të mirën seriozisht nga ana e ekzekutivit. Kjo është një mendësi ekstremisht e gabuar, mirë po rrethanat politike të këtij lloji që faktikisht po e pamundësojnë edhe po neglizhohet kuvendi në gjitha aspektet, jo vetëm te rezoluta.